Unë duhet të komentoj fjalën e ministrës, ajo është në drejtën e saj për të Po deklaruar po ajo flet për që një ato që strategji. ajo. Dhe fokusohemi Po tek dëgjoj. strategjia, nëse është e tillë. Ajo thotë që është konsultuar. Jo, themun me bindje që në rast se ajo do të ishte konsultuar me plektorët, me parit, me ata që jetojnë mes në stanët, me kullotët aty në mal, që mbashtojnë në kushtet vështira delet dhe ditë atyre, keni sigur që askush nuk do t'i propozonte asaj panele diellore apo ngritjen e akademisë. Nevojat e tyre do të ishin shumë qarta. Unë i kam takuar ata me 10 herë, vazhdoj të takoj edhe tani në këtë pozicion që jam. Ata kërkojnë para direkte subvencionim për çdo krer bakti të mbashtuar, për çdo kokë dele, për çdo kokë dhi, siç ka qenë masaja aplikuar me sukses para rreth 4-5 vitesh, ku për çdo krer bakti të mbashtuar pagoheshin me para në dorë në masën 15.000 lekë të vjetra, gjë që ndihmonte ata që të përballonin një pjesë të Kosovës për mbashkimin e baktisë, se bakti nuk mbahet vetëm kullot, por në periudhën e dimrit do ushqehen me koncentrat, do ushqehen me bartë të thatë, po natyrisht do kishin sa para në dorë për të investuar, për të vënë çatit e stanave, për të investuar në garde, në shtrunga, në korita, në lerat e ujit të baktisë. Këto kërkojnë fermerët, nuk kërkojnë panelet diellore dhe nuk kërkojnë akademira. Sa për akademinë, ata kanë akademinë e jetës, të përvojës të tyre qindra vjeçarë dhe të rëshguar dhe dinë shumë mirë se si mbashtohen dhe rriten kecat, dhitë, se si rriten në baktia e imët, baktia në tërsi dhe nuk kanë nevojë për akademizma, ex katedra, ata kanë nevojë për mbështetje direkte. Nga ana tjetër duhet të rikthyer edhe një herë të gjitha pikët e therrjes të cilat humbyllen padrejtisht. Pikat bagjot atje në male, në kodra, ku ata qonin dhe përpunonin produktin, ku ata përpunonin mishë, qonin baktit. Që ai shumë me u kundërshtua në absurd, fakt, dhe kjo nisëm kujtoj ndjes pa ju ndërprer, që në kohën që u propozua dhe me sa duket e ka pasur efektin saktësisht, siç është kritikuar në atë kohë, po. po sigurisht sepse ata u paralizuan, ata nuk kishin ku i qonin baktit, u kërkoshin që të qonin baktit 30-40 km larg, për të shuar, për t'i përpunuar në thertoret që ishin në qytet, të cilët nga ana tyre nuk ishin interesuar t'ia ublinin baktit këtyre fermerëve, por përkundër se importonin qingja nga importi, për herë të parë Shqipëria importonte qingja nga importi. Ndërkohë që baktit e tyre atje në stane, në kodra, në male, ishin pa perspektivë tregtimi. Nga ana tjetër u mbyllën edhe tregjet e pazaret rajonale, të cilët ishin pikat ku zhvilloheshin tregti. Prandaj, nëse duhet të ndihmosh, duhet të hapen patjetër këto pikat e therjes dhe të përpunimit të mishit, baxhot atje në kodra dhe male, të mbillen me bizneset vogla Shqipëria, është biznesi i vogël ai që e mban Shqipërinë, në mënyrë që ata të kenë mundësi të përpunojnë mishin, të atherin, të dorëzojnë qumshin në baxha dhe të lidhen sigurisht dhe materie të restorantesh dhe bujtinash të cilët funksionojnë anë mban Shqipërisë, të cilët me shumë kënaqësi do binin mishin dhe qumshin e freskët të fermerëve. Por përsa kohë që i paralizove, ja u hoqe këto mundësi të tregtimit dhe të përpunimit të mishit, sigurisht ata janë në prag të falimentimit. Prandaj kemi edhe një rënje drastike të paparë ndonjëherë të numrit të blegtorisë. Kemi përgjysmim të saj. Tufa dhe tëra tashmë nuk ekzistojnë më. Por edhe s'ka tufa, s'ka dhe bari. S'ke nevojë më as të mendosh për akademira apo për panele diellore, por ajo që kërkohet është mas subvencione, ashtu siç bëhet në të gjitha vendet, siç bëhet në Bashkimin Evropian, siç bëhet në vendet fqi. Para në dorë për çdo kohë bakti të mbashtuar. Njëkohësisht një pjesë e parave që jepen nga fondet e Bashkimit Evropian duhet kalohet për infrastrukturën e munguar për ndërtimin e stanave, të pikat të therrjes, të pikave të grumbullimit, të qumshit, atje kudo, dhe jo të përqendrohet në trega dërduar, në përqytete, në për fabrika të cilët janë të mirëpritura, por nuk janë ata baza e ekonomisë së Shqipërisë. Biznesi vogël, pikërisht ato thërtorët e vogla, pikat të punimit, therrjes, anë mban territorit, janë ato që i mbajnë realisht njerëzit atje në fshat. Pasi praktikisht ato barki që e mbarson në mal, e përpunon dhe aty afër dhe sigurisht zhvillon dhe kontrata me gjitha të rritë e restorantës dhe kujtinash dhe kryohet një situatë ku a i siguron të ardhura, furnizohen në lokalet, furnizohen në restorante, furnizohen kujtinat dhe sigurisht edhe qytetit. Pra, përsa koj që i ke prerë të zingjirë, do që pujësia do të shkojë poshë më poshë. Pra, kjo lidhet me një munges interesi, me një munges vizionet dhe një munges financimin në pujësit. Jebë një para pujësit shqiptare.